Ministria e Tregtisë dhe Industrisë Hykmete Bajramit dhe kolegu i saj nga Ministria e Punës Arban Abrashi do të flasin në ekonomia me erëzën të hënën. Si i ndryshoi Abrashi prioritetet e ministrisë që drejton? Gjatë vitit do të fusë në agendë legislative dhe në legjionik për gjitha kategoritë sociale. Cilat janë planet e ti për qendrat e punësimit? Çfarë prioritete ka Bajrami për prodhuesit vendor? Kemi një kampanjë intenzive për promovim të produkteve vendore. Qysh mendon ajo të arrisë eksportin kosovar? Sa do të ndryshoj tregu i naftës në vend? Është kë perceptim për cilësin e naftës në Kosovë është i vërtet. Përgjigjet për këto i mësoni të hënën në ekonomia me erëzën. Ndiqeni në Klan Kosova nga ora 21:30.